i buzëqeshur po niset për një sfidë jo të vogël. Kadri Veseli uftua të intervistohet nga hetuesit e zyres e prokurorit të specializuar në Hagë. Atje Veseli tha që do të shkoj për të dëshmuar pastërtinë e luftës së UÇK-s. Por, gjatë asaj kohe, pamjet e Veselit janë shumë të ralla. Kjo, pasi pozita ati gjatë luftës, ishte shumë e ndjeshme si udhëheqës e inteligjencës e UÇK-s. Ashtu, si kur ishte pozita ati, Kadri Veseli fillimisht si komandant i shërbimit të zbulimit e kundër zbulimit i njohur si GD, punën kryesore e kishte përballjen me shërbimin sekret sërb. Kodet sekrete edhe penetrimet ja përmidëm tu Kosovën, në kohën temë jam kam bëllë i sukses shumë janë alë servisë. Ma dje kësaj pune e pastaj edhe si shef i shërbimit informativ të Kosovës, i njohur si shek, gjatë luftës nuk munguan edhe këngët e ushtarve dedikuar ati. Por, kush në fakt është Kadri Veseli, i cilit këtë diele u intervistuan nga zyra e prokurorit të specializuar në Hagë. Veseli veprimtarinë e tij e nisi edhe para formimit të UÇK-s. Kjo me një detyrë krejt tjetër nga ajo e luftës. Lëvizja studentore neve na ka rekrutu, kur kemi qenë lëvizja studentore, Musa Sabit Veseli, ishte djali aq, ndoli nga burgu pa 7 vite e gjysë, pastaj kemi pasur aktivitet maheret ilegal po të shputun. Ai pas dalis nga burgu, pas taj futën drejt për drejt Levizin Populore për Republikën e Kosovës, këna shpëndat trakte anë e këndë, këna shpëndat Saviti Fari Fazliu, ka shpëndat trakte në bibliotekë komptare, haptasi të studentat, nuk ka rrugicë në Prishtinë edhe në Mitrovicë, nuk kem shpëndat trakte, në cilat kemi bëtë tire poplit me dalë për me mbërujt ka uzen Kosova Republikën atëherë për tire tana teritoret, në Jugosllavi, edhe kështu ka lëviz, pastaj vjen Miloševiqi, acarohet situata, e pam si s'ka tjetër rrugë, pam si tjetër rrugë nuk ka, jemi taku me Adem Jasharin, këtu ka qenë fakultet, para fakultetit filologjik, 1991, si grupet armatruse, la dhe fillum. Por, pas kësaj, Kadri Veseli në konak me Kosovë Gjocin pati treguar se filloj të bije shumë në syn nga regjimi sërb. Andaj, në këtë formu detyrua që të lëviz edhe jashtë vendit, si ku në Shqipëri, Zvicër e shumë vendet të tjera evropiane, por duke vazhduar të kryej punën e ti. Me gjithat, në pamundësi që të kapej, regjimi sërb bëri target më të afërmit e Veselit. Rasu shumë për arsye se si jam ruhiq, si jam nuk jam mërzit fare, e këshëm vendosë dhe pastaj në vitin 1991 unë kom shku për dytë në herë Shqipëri, kom qëndru në një pjesë të kohës, kom lëviz gjusëm ilegal. Shumicën e kalimi e kufirit i kom ba në njërë ilegale, kufirin diber të madhe, diber Shqipëris, ose drejt për drejt i për mes pashtrikut, edhe këtu në ante lezit. Pastaj në atë të tretë në kanë godit, në kanë godit, ka qenë një demonstrimi madhë i pushtetit sërbë me në arrestu, kanë hymë familje, kanë shkatru gjithë dhe sen, jënë mënu me në zoma, shkur, po edhe në pak jënë akon të shkasë, jënë akon pa shkata. E pavarësisht kësaj, duke qenë se inteligenca kishtë të bënte me informacionet të ndjeshme, Veseli u desh të ndëronte edhe emrin, kjo arrit duke u vendosu një nufk, të cilën lullën ban edhe sot e kësaj dite. Nufka lullën kam betë në Jablanic, ku kom qëndru jem shumë falenderus në nësas, që nga kam majtë si fëmite vetë, në në Lahis, e Ibrahimit, e Gjushja Ramushit, kom qëndru me 10 ranetën, një Jablanicë. Edhe bisedonin fillun më përmene MDM, onë isha në Zvicër, ta është nuk bënë kështu. Edhe u morëm vesh, tham, një novë diqka, të i ratë tërë s'ku pas novë. Edhe Lahia tha, Luli,
Luli, haj, luli. Edhe në betë, se besoja si, sot do më të ratë bashkëshuti a luli. Gruja e më të ratë luli. Luli në Konak ka treguar edhe për kohën se kur u formuar Shiko dhe kush e kanë nënshkruar formimin e ti. Në qeverinë e përkohshme në Rambuji, kur kriju qeveria përkohshme, nënshkruin tre lidertë edhe mduket edhe betoni ka nënshkru me blerimin, krijohet edhe mekanizmi cilin pastaj në kuadër saj natyrshëm vjen në shërbimi informativ, dikon ka prilli, e ku marë përgjësine, pej atujt pastaj e kemi fillu. Shqani, nuk është letë me ndërtu struktura, është shumë zorë, merë shumë ko, merë njerëst për mi pregadit, one i di këto store cilat mundohen tash me manipulu, po nuk është e letë me pas shërbim inteligent, dhe duhet ta keni parasysh, one ja kom arrit, se kom qenë partner me mishtë përëndimor, në trajnime, në zhvillim, e cili ka marë me vite, edhe kështu e sukseshëm, se përndu që s'kishe qëndru i detë. Në këtë formë edhe kontakti i Lulit gjatë luftës me meqët në tërkomtar nuk eshte i rallë. Me gjithat, Veseli bashk me shumë ish ushtarë të UÇK-së tash po intervistohen nga zyra e prokurorit të specializuar në Hagë. Kjo në kuadër të gjykate speciale u formua pas raportit të Dek Martit, i cili pretendon që UÇK kreu krimet e luftës. Mirë po ashtu si kur çdo shërbim inteligent edhe ky UÇK-s, një prej ushtrive guerrile të konsideruara si më të suksesmet në botë, pati mbledhjen e informatave për krimet që kryen serbët. E këto nuk janë të pakta. Kadri Veseli ka treguar se informata, dokumente e materiale që të shmojnë masakrat që kanë kryer serbët, nuk kanë mbledhur me thas, por me kamion. E pavarësisht se kriminalët të vërtit nuk janë dënuar deri tash, dokumentet poruhen e mund të faktojnë gjenocidin serb shumë shpejt. Jënë të njerës të mirë të Kosovës, të ata cilët unë kanë kritiku, ata janë njerës të mirë të Kosovës. Kanë më hapo, jo me shantazhu, jo me full për një anitet. A keni pa ndo njerë ndo një zorë si unë e kom reagu mas. Dhe zhe, kur, slejoj. Popli jam ka kalu në për situatë të rënë, ata që po flasën e din, me zori kanë shti, më po bashkëpunëtor. Esë këmë jabë dëmëtu familjet, esë këmë i dëmëtu kërkanë. Sërbis, jem gjendit gjdo gjë një për një mi avendus krimet që i ka kry me dokumentat veta. Jo me thasë, ta shpo thonë me kamion. Fjallë ndërit. Krit krimet, cilat janë kry në Kosovë, janë me dokumentacion si e ka ditë policia serbe, e ka ditë ushtria serbe, i ka marë, i ka vëro, i ka varrus, i ka rivarrus, 400-500 km i ka qu, dhe i batanis mes bazës në shtarake i ka qu. E i kem, kjo është, edhe këto nuk i kem sot, jo veç parë. Këto ju kanë, jojo, këto një për një ju kanë drejtu edhe gjykatës Hagës me kuatër, edhe unë mikut i ka pasë, pse nuk i ka shqyqu. E nuk i ka marrë, janë një për një dokumentacione me në shkrimet të ushtarakve. Thjesht, nuk është e drejt mos mi arrestu ata. Djetë saksisht me emën e bjemen kush e ka zhduk Gjavit Hazirin. Me një grupë cilët janë 7-8 vetë. Djetë listat e likuidimit. Kush e ka zhduk Ukshin Hotit, pëse nuk marrin masa. Thjesht, nuk e gjojnë trupin e Ukshin Hotit asot. Shërbimet serbe, ushtria se djetë saksit në Rezal, masakra kërë bot, djetë sak, dy prokurorë kanë shku. Edhe ka një problem, ka pas mes institucionet serbe, duhet mi pas parasysh për qytetarës, du më ndalë shumë, do të flasë ma bunë për këto, do të flasë shumë, të jeshtë, po njerës të mirë të Kosovës kanë misil ato. Njerës të mirë të Kosovës cilat i kanë, jo me thasë, me kamiona. Me gjithat, veç kësaj, Veseli thot që është shumë i lumtur edhe me një arritje tjetër. Na i kena dollë hakot servis. Të është kotë kokoratin këta si mënon më ljotë. I kena dollë dhejmë fond.
e kena shpor për i këtu ujë. Munën me nashoj qdo kush, qdo sen, po ma Serbia nuk ka, edhe jena tregu të meqëm.